Matematikk. Albansk. Matematika. Gjua shipe. Tall. Numri. Addisjon. Mbledhja. Subtraksjon. Zbritja. Multiplikasjon. Shumëzimi. Divisjon. Pjestimi. Potens. Eksponentimi. Heltall. Numrat e plov. Naturlig tall. Numrat naturor. Rasjonalt tall. Numrat racional. Reelt tall. Numrat real. Uendelig. Pafundësia. Brøk. Thyesa. Logaritme. Logaritme. Sannsynlighet. Probabiliteti. Ligning. Ekuacioni. Variabel. Ndryshore. Polinom. Polinome. Funksjon. Funksjon. Kombinasjon. Kombinacioni. Permutasjon. Permutacioni. Mengde. Bashkësi. Delmengde. Nëmbashkësi. Den tomme mengden. Bashkësia e zbrazët. Matrise. Matrica. Prosent. Përqim. Kvadratrot. Rrenja katrore. Derivasjon. Derivati. Integrasjon. Integrali. Abakus. Abakusi. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.